turpi, e cila është mëse e nevojshmja me ditët e sodit, ku ka humë njerëzve turpi dhe zërë. Turp, s'ka njerëzit turp, nuk i ven mare për kur gjajt, nuk skuqet për kur gjajt, nuk thot nështë a gabime ka mune, kejt e kanë gabime që në jo. Adoj, sot mune është me dëgju njerën me të kalzua jetë, hadithë për mi të pas tutë Allahot, a ma i vetë si ka tutë Allahot gjelluara. Apo mune i do gjenjë e thot, si që të më morë me vetën, a ma i spirit kur me vetën. Kejt kjo vezërë mungejt se turpit. Andaj, si reflektim e emrit Allahot shikues, është marja. Kur na e dimë vezës Allahot në shep, sa du të më në armare? Sa du në armare? Ma djena, njetet tona, a i bojmë njetet veprime si në shpi kur stashe kërkushet dhe kur jena në publik? Jo. Edhe halalët si bojna, njësoj, apo? Mos flasim haramët, halalin. A jetin njësoj, si kur kur je në shpi, vetë, edhe kur je në qarshi, si jeni njësoj, pse? Njërzit e në të të pa. Apo? Por shemo, ti më kanë me një dhonë, blezër. Më kanë me një dhonë. Edhe dikush qënë mesaj të je, thot, i e inqizu më krejt, qka banë. A është njësoj si kur më spedi që ta? Nuk ka njësoj, dhe zë. Veç fakt me thonë, e jetu i njëzu, krejt që ka fojnë. Marë të vjenë, përse. Gjdo lëvizje, mune është, apo. Apo, ta këthejmë këtu, që ka përmenim një hazmi, ka përmenim një hazmi dhe kjo, ndodhë në gjdo rapor, dhe zë. Këni po njëri kur bandë një vepër që ka në talja vdrata, edhe e di që atë e pa dikush. Qka ban? Apo? E pa dhe zërë ju tash kur kem këtë izolimin, karantin. Apo? Kjo dhe zërë, praktikisht. Këni po këto do, loj, do mon, njerëz të sirët shëtisin kote kote me vetura, për mullu asdru para njerëzë. Pse nuk dirë që një izolim? E ka keri, zdo me do, pse se shë kërkush? Ska para kujtë mullu asdruhe. Thot Ibn Hazmi, rahimahullah, në libën e tij Tawqul Hamama, thot, njeri, një burë më konë, vetë është, me di se që ta është ka me kalu një gruje, qanena, edhe kjo e di se ajo s'ka me pa vesh një sekundë, ki këtë raportin e ndronë, e njës pak të levit pak më ndryshe, bandër gjeste pak më ndryshe, dhe e kundër ta. Kjo njeri me njeri, dhe, njeri me njeri, apo? Pra, veç kalon gjinia kundër, ti ndrohësh këtë, komplet ndrohësh. O para unë Allahu në stop në shef. Vajzdimisht në shef, vaj. Vajzdimisht në shef, vaj. Andaj kanë thonë plot për djetarve të muslimanit par, ka thonë mës tjetë syri Allahot ma i pavlefshmit e ti. Ti i tut është derës, i tut është dritarës, i tut është kamerës, i tut është njerëzve, e Allahu gjitha vajzdimisht që ti, a, ma Allahu në mirë, por para Allahu në leje, mës njerëzë bëzëm qofin mërë. Andaj dhe zërë, shikimi Allahot duhet me reflektu të na, me nëllë gjunaj. Me nëllë më kallë, atu të pa, kur janis, e kur e bitis, kejt që e në vazhdimësi. Andaj duhet besimtari me pas, duhet prej Allahu të bareke, vëtjale. Thot për nga mberi a.s. Adin që kanë tiri ma muslimi adit i gjatë, ka thonë a.s. kër është pytë, qka bëmirsia, qka më kanë bëmirës, që të mamet e praktiku fejnë e Zotë i Gjeli Gjelalu, ka thonë për nga mberi a.s. Ta adhurosh Allahum si kur je duke e pa. E nëse si e që e sheh, dije sa ajtë qeftije. Kure kanë komentu vëzër këtë hadith djetarë, në Hazës Kalani, në Uiju, Shekhu Samët e Mije, në Kajim e Gjëzije, ka thonë kjo hadith e përmedhë këtë fejën në raport me turpin Allah të barëkja. Dhe kemi përmedhë të turpin. Shkurtimi, vëzër. Me e ditë se i e para Allah, edhe jetë e pa. Edhe Allah thotë, fali dy reqatë për muet tash, para muet. Qëfar reqatë janë qëto? Farë reqatë ishin kanë qëto? Me ditë që qeni ma madhështorë, që ka kështë existu në të një herë, e kështë e bërë. Atu të pa dhe i të pa. Fakti që i të pa dhe ti, kjo të më dhënë e ngrit nivel më të lartë. Ka thënë djetarë, për nga me samë, e ka ngrit dy dërejqe, do më dhënë shikimin Allah. E para, me bëj badet, edhe ti e të pa ata. E dyta, ka thënë, nëse së mërin që tu, atërë zgudzon me ra nën qëta. Cila është ajo? Ajqëtije, atu të paj. A dhe zë pramë në të i përshemë kur falësh, apo kur jetë e bo një vekër. Qoftë e mirë, qoftë e keqe. A nuk duhet që Allah atu të pa, të mirën me shtu, sa ma mirë me ba, dhe të keqen me elal? Mi afton, kur kush asë, lejë asë një këshilë, veshë, e dhe që, o, zotja të më pa. Mare,
Marrë bi Zotin. Anë dhe zërë, djetarë kanë thanë, për nga mesën me këtë hadith, dhe mon, me një fjallë tjera, së të imam Lehuju, ka thanë, adhuroje Allahun në të gjitha gjendjet e tua, si kur kur e ki për para. Në këta është kul me shka mundet me bërë. Kul me shka mundet me bërë. Anë dhe zërë, neve përshim kur jemi para autoriteteve, thamë, ndryshon se idha jonë, ndryshon trajtimi jonë, ndryshon fjallët e tona, kur je para në dëni shefit, para në dëni kryetarit, para në dëni hoxhe, para në djetarit, ti i matë lafët, apo? Nuk i ban si me fëmijën, po para me në që Zotin ashe e vazhdimisht. Subhanahu, vëtë arak.